që nga ma jem. Sa të vite unë pritëm, oj pritëm, pritëm se të dua shumë. Dale, moj dale, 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 sa të vite unë pritëm, oj pritëm, pritëm se të dua shumë. Kam dy ditë sote dhe dje, të prisja më vajzë të bie, dhe këporimi në korije, ta mblidhni më kokra lajbije. Kam dy ditë sote dhe dje, të prisja më vajzë të bie, dhe këporimi në korije, ta mblidhni më kokra lajbije. Dale, moj dale, dale sa të vite unë pritëm, oj pritëm, pritëm se të dua shumë. Dale, moj dale, dale, dale. Mirë se erdhët në këtë festë të bukur që sjell me vete ngrohtësinë, gëzimin dhe shpresën e një stine të re. Sot festojmë ditën e verës, një nga traditat më të dashura shqiptare që simbolizon ringjalljen e natyrës dhe largimin e dimrit. Kjo është dita ku natyra zgjohet, ku lulet qelin dhe gjithçka mbushet me jetë e ngjyra. Është një festë që mbart simbolikën e gëzimit, të dritës dhe fillimeve të reja. Në këtë ditë nuk mungojnë edhe traditat tona të bukura. Verorja që lidhet në dorë si simbol i fatit të mirë dhe shëndetit. Dhe sigurisht ballokumja, ëmbëlsira tradicionale që i jep kësaj feste shihen e saj të veçantë. Në këtë festë të bukur dëshirojmë të shprehim një falënderim të veçantë për kryetarin e bashkisë, Zoti Kreshnik Hajdari, për përkushtimin dhe mbështetjen në organizimin e këtij aktiviteti që sjell kaq shumë gjallëri në qytetin tonë. Gjithashtu falenderojmë të gjitha kopshtet dhe shkollat për bashkëpunimin dhe kontributin e tyre, duke i dhënë kësaj feste edhe më shumë ngjyra, energji dhe buzëqeshje, qendër rinore për dekorin dhe prindrit për bashkëpunimin. Dita e verës është dita ku natyra zgjohet, kur lulet qelin dhe kur zërat e fëmijëve mbushin ajrin me gëzim. Dhe sot, protagonistët e kësaj feste janë pikërisht ata. Para pak qastesh, fëmijët tanë të mrekullueshëm sollën një atmosferë të veçantë me paradën e luleve, duke e mbushur parkun me ngjyra, buzëqeshje dhe energji pranverore. Dhe tani është momenti që kjo atmosferë të vazhdojë edhe në skenë. Ju ftojmë të mirëprisni me duar trokitit të ngrohta fëmijët e kopshtit numër 1, të cilët vinë si lulet e para të pranverës për të hapur koncertin tonë.
mbushet me energjinë dhe pavajsinë e fëmijëve. Ndërkohë festa vazhdon edhe në shesh, ku qytetarët mund të ndalojnë në stendat e përgatitura nga nxënësit e shkollave për të shijuar produkte të kulinarisë tradicionale. Juri edhe verore, simboli i kësaj feste të bukur, ndërsa për fëmijët tanë janë përgatitur aktivitete argëtuese si pikturimi i fytyrave me personazhet e tyre të preferuar. Dhe tani me po aq energji dhe buzëqeshje, ju ftojmë të mirëprisni fëmijët e kopshtit numër 3 dhe pas tyre në skenë do të gjiten fëmijët e kopshtit Perondi.
në shesh, ku aroma e gatimeve dhe atmosfera e festës janë pjesë e kësaj dite të veçantë. Dhe tani ju ftojmë të mirëprisni në skenë fëmijët e kopshit Havaleas dhe pas tyre fëmijët e kopshit Një Qershori. What's going on? Ding ding. Crazy. Ding ding. Bam bam. Break it. Bing bing bam dam bam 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 bam. What's going on? Ding ding. Crazy. Ding ding. Bam bam. Ding ding. Break it. Stella, stellina, la notte si avvicina, non basta una preghiera per non pensarci più. Dalla collina si attende primavera, ma non c'è quel che c'era, non ci sei più tu. Ho trovato la tua bambola, mi è sembrato di vederti ancora, eri così piccola, la stringevi fino a sera. È passata già un'eternità, o solamente un'ora da quando nel cielo una nuvola risale dalla tua casa, dalla mia casa. Stella, stellina, la notte si avvicina, non basta una preghiera per non pensarci più. Dalla collina si attende primavera, ma non c'è quel che c'era, non ci sei più tu. Ho cercato di strapparmi il cuore, perché senza non si muore, ma ho avuto paura nel mente di non sentire più niente. Ho pensato anche di scappare da una terra che non ci vuole, ma non so dove andare, tra muri e mare non posso restare. Stella, stellina, la notte si avvicina, non basta una preghiera per non pensarci più. Dalla collina si attende primavera, ma non c'è quel che c'era, non ci sei più. Fiori in un cortile con pietre intorno, come le farfalle hai vissuto un giorno. Figlia di nessuno,
Oh mio bambino, la notte nera nera, la rabbia e la preghiera non basteranno più. Dalla collina verrà una primavera, nel vento della sera ci sarai pure tu. Stella, stellina, la notte si avvicina, non basta una preghiera per non pensarci più. Dalla collina verrà una primavera, nel vento della sera ci sarai pure tu. Non ti ho dimenticato, aspetto il tuo ritorno, come le farfalle, hai vissuto solo un giorno. Dhe ngjyra. Çdo grup sjell me vete një copës pranvere. Tani në skenë do të ngjiten me shumë dashuri dhe përkushtim fëmijët e kopshit numër 5. Një ditë të bukur pranvere, fermeri punonte tokën me shumë dashuri. E vogla që një ditë të bëjnë lule të bukura. Një fare vogël, le në tokë dhe pres të rritën.
shumë të